Komisioni Shtetëror Zgjedhor i Maqedonisë publikoi rezultatet jo përfundimtare të zgjedhjeve të parakoshme parlamentare. Partia e Qendrës së Djathtë dhe Koalicioni për një Maqedoni më të mirë ka fituar 64 deputet. Lidhja Socialdemokrate dhe Koalicioni kryesuar prej saj ka siguruar 28 deputet. Për sa i përket Bllokut Shqiptar, BDI ka marrë 13 deputet dhe PDSH 14 deputet. Dy subjektet e tjera shqiptare, Partia për Prosperitet Demokratik dhe Partia për Ardhmëri Europiane do të kenë nga një vend në legjislaturën e re. Kjo pasion nuk është përfundimtare pasi rezultati mund të ndryshoj me përsëritjen e votimit në disa qendra, sidomos përsa u përket partive shqiptare. Ndërkaq, ministri i jashtëm i Maqedonisë, Antonio Miloshoski, deklaroi se në qeverinë e re do të ketë një parti shqiptare edhe pse VMRO-DPMNE ka siguruar shumicën. Sipas tij, pjesëmarrja e dy partive shqiptare në zgjedhje do të ndikojë dukshëm në vendimin se kë do të zgjedh VMRO-DPMNE për partner qeveritar. Procesi zgjedhor në Maqedoni u dënua ashpër nga Departamenti Amerikan i Shtetit, sipas të cilit shkeljet kanë qenë serioze. Sipas Washingtonit, Maqedonia duhet të ndërmarrë masa për përmirësimin e këtyre problemeve, që kjo çështje të mos dëmtojë aspiratat euroatlantike.